Mirëmëngjes, Mr. Gardi Dashur. Koleg, në qoftë se ikën në këmbë, nga Tirana në Shkodër, ose nga Shkodra në Tiranë, të bëhet mjekra e madhe. Nisë pa mjekët? Po, pra, si lërdi si Forrest Gump. Po, si Forrest Gump. Nailir Piri, ka përshkruar, plot 100 km në këmbë, nga Tirana në Shkodër, dhe kjo po një nismë mjaft të veçantë. Nailir, si lindi ideja për këtë nismë dhe pse e bëre? Fillimisht, ideja lindi që të kursente lek të e furgonit. Kjo është ideja parë. I nga Shkodra? Po. Okej. Nisma vetë, slogani nismës ishte çdo fëmi ka nevoj për një familje. Edhe janë fëmit jetimore që kanë nevoj për pështetje, kanë nevoj për familje. Edhe kjo ishte arsyja pse unë thashtë, okej, do bajt diçka që në mund të heq pak vëmendjen e njerëzve të këto fëmi, sepse kanë nevoj për krahjen të për pështetjen tonë. Kreja dole. Po. Në ka pas reagim, sepse pytja jone e parë ka qenë, si mund t'i ndihmojmë fëmi duke e cënë këmë? Thjesht mund të heqim vëmendjen që flitë sa më shumë për ta. Mund të flasim sa më shumë për ta, mund të t'ju të regojmë njëzve që ashtë okej edhe të adoptojmë fëmi. Jo vetëm në qovë se nuk kemi fëmi edhe të shkosh të adoptosh një fëmi, ashtë diqa shumë bugur se unë po fisha vetë me Drejtoreshën, që po më thote që më vjen keq për këto fëmijë se në momentin që këto kalojnë një vjeç e sipër, nuk i adoptojnë më, sepse nuk janë më bebe. Nuk i adoptojnë më, sepse nuk janë mësuar me idenë që edhe 2 vjeç, 3 vjeç. Ti adoptosh edhe të mëdhenj, domethënë. Kjo do ishte një ndihmë shumë e madhe për ata fëmijë. Po. Domethënë, idenë ke pas fantastike. Megjithatë, kur ja the në Shkodër, në përgjithësi për krahën apo than shprehen e famshme shkodrane, ai e marr ashtijesh. Aje mora shtjesh. Këllë kështë e para. Aje sërëzisht si do me shkuti nga shkoda në Tiranë, si do bërë shkoda. Po pse mërburti kështë shkoda e në Velipojt? Kishtë edhe shumë njërës që gjatë rrugës, sepse në gjatë rrugës kisha... Shëqërues, apo ja? Kisha shëqërues, kisha telefonin hap, kisha live-in hap, dhe kishte shumë njërës gjatë rrugës që më shkushin. Dë vetë marrë vëlloa, lene, të futu në makinë, hajde dë vetë marrë fikë telefonin. Ti dhe fikë e makinën, hajde me mua. Po. Sepse të kjenë detyru me kalu në rrugë të madhe, ka pështu vëllë. Po, në autostradë, në autostradë. Milo të mori era? Ja, për fatë mirë, nuk mori era, po fillej të mbrashi. Po duke rënshi, aty është zona që bia shumë. Po, ishte shi, apo? Shi. Kishe fshirësën shumë. Po, në duhen të letra, po du t'i marim tani. Se shiko, në pyësi për gjera kote, dhe të typishme që hangre rrugës, andalo dhe kote. Po, janë gjërë njërzore që pyët, në vërte. Kishe marrë bukën vete. Ishte një moment që u nala për me hangre bukë, u nala të një dyqana hangre, thjeshtë sanduicë a zana, por... Problemi ishte që nuk mund të rrisha me pushu shumë, se në momenti që pushoja shumë vetë trupi... Se të ndotë, se ngarkohet trupi. Ftofet muskujt e trupit, edhe në momentin që u qosha prapë, me vazhdu prapë e cjen, isha shumë kështu. A shë përtet që numër dhe vegjil të pëlqenë më shumë? Për shumbull, Shkodër 18 km, Shkodër 12 km, apo i arre dhe nga Shkodra në Tirandë. Si që rruga? Se të shumë Benet Besin, Shkodër pra, atje... Ke përfundu, apo ati ke fillu? Jo, nga Tirana jam njës, kam përfundu në Shkodër. Ke përfundu në Shkodër, për ashtu si që mendoj onë. Do të thot, a u lodhe, ku e ndjeve lodhe, në cilën pikë të rrugëtimit? Më falenderit. Lodhe në ndjeva një pikë që isha në rrëth, besaj 15 km, 20 km lek Shkodrës, edhe ushtriva të... A tu ku thashun, 18 km ushtrive? Ushtriva për tokë, edhe kisha vanë që më shifte e kështu si... Lene më bëra, ta myllim, ata myllim, lene më... A, do më të në kemi për dy veta, vetëm vlaj, ka arët vetëm vlaj, ka për dy vlaj. Vlaj në makinë. Jo, ishte në makinë mrapa. Me makinë. Ishte në makinë mrapa, po më shifte mu nga që... Më shifte që isha ullë, nuk mu isha ma me ecë, edhe... Më thote që ati ku ma do ta myllim që ke i, jo, thosht, do ta kryjë se s'banë, do ta kryjë se s'banë. Do ti ke ecë pa... Po thuaj pandales dhe nuk e flejtë, apo? Pije këshu në një magnez në një rrugës, apo? Kafe. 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 Dhe ishte një moment, ishte që po më vite shumë, ndishe shumë lodhen, dhe ishte mëra për që më bënë dritë me makinë dhe i thash, kalop, por amë gjaj një lokal dhe mërë një kafe, a di qka. Iku, u ba komplet tërë, nuk shifësha si gja, dhe makinat po më devionëshin një të funit, dhe u të rova, i thash, këthejo se nuk, më duhet drita, se nuk ishte ndryqim.
Aske ndryshim, po nuk kishe nga ato veshjet fosforeshente? E kisha veshjen, po sa do godoj ishte komplet tërë. Okej, dhe më dhënë, edhe të menosh që e bën në i liri që vjen nga Shkodra që për të ble buk, dyqonin e kejnë 100 metra larg, ti merë makinë dhe në prapë nuk arindi dyqonin bukës e do këthejesh e të kafe se ke shokët. Sa po qinë e shoferve që të kanë kalu afer, kanë mendu që e i marë? Kur bëhet trafik që rrishin makinat po lviz edhe në më shifshin kështu. Të shifshin apo dhe shprejshin? Jo, kishte shumë nga ato shoferat që po mjekshin live edhe më tregoshin telefonin që me bishin burisha më tregoshin telefonin, shikoj se bërshojim. Shikoj se bërshojim, po. Në total sa orë zjati emisioni? Rrath 19 orë, 20 orë. 20 orë. Tani ti pas stërvitje fare nuk e nisur, dhe përnë ti ke bët qik stërvitje për pare, se këshu shof që i palestruar i... Unë paj palese më raste, po si palese shqiptash, bën 2 javë, më nga 1 muaj, bën 1 muaj, më nga 3 muaj. Flas nuk moren qik kilometrat i për para, të tipit kesh bërë një 10 kilometrash për para, po një, dhe më thënë, dit për para, që të kesh minuta në këmpë. Dit ma për para, dit ma për para, po bëja e që, po bëja e që dit ma për para, thjesht të sërgjë. Dhe më kesh ku dhe i në zoga i të pak? Thjesht në palese, po bëja thjesht e që në pisë, bëja thjesht e që në pisë. Bëja thjesht e që në pisë. Tani, duke të pa me kapele të kuqe, duke është Tom Hanks, kretë të Forrest Gump, apo jo. Ajo kapele e kuqe ishte e bugës, sepse një person, të në Brahimi kishte halë në telefon. Pas ka marrë, për ti qeke i marrë, pas ka marrë qatë një i marrë tjetër. E kishte halë, të anë e bëthu dhe që shiko se këshoko e më po bankë të gjadhe. Një nga të personat, po më shifte mu, kështë shkun dhe qanë, blevi kapelen, blevi uj, blevi pje, erdhe më motor, me erdhe aty. Ka marrë, tha, pa i leshet vetëm me taku ty, tha, na uj në kapelen. E ka botani, gjithë këtë historitë. Unë nisa me kapelet zez, përfundon me kapelet kuqe. Për mi, për si ka mundësi, dhe më thënë që ta mbrajimi të përfshijet në një gjarje tjilë, kur tani për tonë, është i vetëmi në dëmbel me licensë, dhe më thënë. Tani vetë, në statusin civil, si e ke i martumi, fejumi, dëshurumi? Beqar, beqar, beqar. Pra daj pas ke marrë. Pra daj ka marrë të mështë. Mjën përta 20 orët kaluan. Lodhja vjen pas. Tek trupi ju qëfar ndodhi? Këmbët mund të ejtur, mund të ndalë të fluska që dalin, edhe ne kur veshim pusë normale, dalin. Një më të ecësh në këmbë 20 orë dhe... A ke patur dëmtim, ose ndo një incident rrugës? Jo dëmtim serios, jo dëmtim serios. Jo dëmtim serios. Thjesht, janë ejtur këmbët, kanë dalë fluskat, kanë kryu, kanë batë punën e vetë, po jo dëmtim serios. Thjesht, momentin që brash poshova, o qova më onë, nuk isha i zotin më quë, edhe ishte vaj, që ishte me mua dhe po më një motë dhe më veshë, se nuk mu shëve nejnë kamë. A ka që rëndi shë, e? Shumë. Kur arrit e shpi, qatë thanë ta shpis? Nda, doli babi, po të ty mu, a ardo. Babi, në që dit. Në i tregon të të kohët, a ke frikë që i ke që rapit e grisme? Të rëgoni, ka krypun, sa, a do pëshikës, janë shëru, janë shërim. A, janë shëru, edhe. Po dëshë të shopë, pëshikës kam unë një. Jo, kolegë, jo, ti, jo. Tani do flasim për një projekt të ndi, një podcast, që e ke quajtur Shahmat. Po, Shahmat. Se kështu, kujtja bën Shahmati, kujtë tëftuari? Zotë fëtuarit. Zotë fëtuarit? Zotë fëtuarit. Po qëfar lëvizje është bënë? Një vendosë në siklet? Me gjithë shëfë, zotë, mund do bëjë shamat. Po bënë një ftes live? Zotë fëtuarit. Duhet bërë në Shkodër? Jo, jo, të në Tiranë. Kame? Të në Tiranë. Thjesht ideja, unë hapë, kisha një podcast edhe ideja që mund të kërë një gjetjet, nga që di edhe me lujtë shafë, e una shamat edhe me zotë fëtuar lëtë shafë. Ashtë Albano Bogdo, një nërvetni që më ka mujtë, edhe Julen Lala. Po të mundi Albano, të mundi dhe unë, se unë e ka mundi Albano, të Kalifornia Sha, kështu që. Ke një kampion Sha, u të. Në që se këtë është për Sha, unë humë qitë e titrat. Do të bëjmë yqë. Po jo pa që edhe mund të thovë aty, se nuk thovë. Kuptohë. Jo pa që edhe. Kjo nuk është e drejtë, se ju të dytani nuk mund të bëni do të një komplot kundra meje për të vënë pa ignorancën ti me shahiste. Nuk është, unë kam thënë që të mojnë deluem, ti ke përtuar. Koleg, ne nga qamëria kemi një zakon tjetër, nuk lujmë shava. Ne lujmë elastikin, që fëse doni, dani për gjëti, me përzojsh të vërë jam gali. Shaut, e vura shaut, i vura gurët, ishim plaqë para dy ditësh, edhe nga që zdo të lu dhe shaut, shqip dhe ca goca, kotë shumë. Që vetëm si e si mos lu shaut.
Jo, kolegë, jam I martuar me fëmijë, domthonë ndoshta nesër. Do bëhet gjysh. Mund të kemi të reja tjera, domthonë nuk mund të thuash dot që unë shija gocat. Ato jo, po shija ishin nënat e gocave, domthonë një ditë që sqarojmë. Tani personazhi që fton, I zgjidh pikërisht në këtë kriter që të dinë të luajnë shah. Apo... Jo, nuk është të thonë, sepse duhet dinë gjojnë sha. Personazhi I fundit ishte Gentian Zenelej, që e përshënes. Që zdite sha. Bravo, edhe u dërëzu në fillim, lojnë e këtë marën, tha... Vërtëm I nërvisa. Që nga këtë tipi im, dhe. Lojnë e këtë marën, thonë, s'kam bidhe me shanë. Nuk është zdi, po është demel. Për tonë. Po që kemë me gendin, që kemë me gendin, pëse I shanë njerëzit më burë? Pëse, shari është që tu është që I përton të asha? Ja, po shanë të që nuk dinë me lutë shanë. Po shanë të që nuk dinë me lutë shanë. Shau është super sport, sport I mëndis. Po nuk ka qenë karakteristike Shkodës, shau? Ka pasësohet, nuk është se së mësohet. Ka shajist famshëm Shkodra? Po. Se Bujar Qamili, s'ka qenë shajist. Nuk ka qenë shajist. Dam, ka gëtë. Najlir, nga pa mja duke si kur ke jetuar shumë vite jashtë, a? Kam jetu rreth 9-10. Ke marrë një hije prej të jashtë, prej të huaj. Kur ka hije? Po, nga modeli mjekrës, nga, nuk e di, të përshtypje mjekrë. Kur ke marrë mjekrën gjithmonë? Jo, jo, jo. Kur e ke rritur? Thjesht rrugës. Thjesht rrugës. Mu rrit mjekra, mu bëke. Nuk isha me që t'i kujdes që rrugës. Ke jetuar ku, po thoje? Në Angli. Në Angli. Po, kam jetu rreth 9-10 në Angli. Po, pse erdhe këtej? Mu mërzit ajo jeta e emigrantit, thjesht ashtë jetë e bukur, sa I beqarë, sa ke andrët e kur I ri, po kur fillon, do të kryosh diqa për veti, do të kryosh një familje, besaj se Shqipëninë është dhe një duhen edhe në fund, po jetën në Angli, po banjë zëzha, po në që se nuk e ke knasin, tjetësh me prindit tuj, me motrën tane, me vlezni tuj, nuk ja vlenë, besajon. Besojnë për këtë rësio këtë eva. Ti jeton me Shkodës dhe Tiranës, apo jeton Tiranë? Jetoj në Tiranë për mendin, po shkajevi shumë shpesh. Jetoj në Tiranë. Që e bën vajtjarë në këmë, gjithmonë. Sigurisht. Edhe në besa që babë e më falemderojnë shumë, që nuk hajzë lekte në avës. Quni thot, quni vetë njërë në vitë thot bëtë mirë për vaj dhe filtra, për tjerë të shtetë. Ndërko këtu, po mërësh vetëm me podcastin, apo këtë një profesion tjetër të ndërë? I, për momentin po marëm vetëm, po marëm me podcastin. Studia ku po janë, është të studio muzikët që po provojmë, jemi në ato hapat e para, që do në anë të kryojmë një film, do në me kryojmë një film, që që Po më dha me një projekt filmet. Një në rruta artit, me sa po shohë edhe... Në qofë se e zjatë edhe pak mjekë, në qofë se qofë... Mund të kapësh gëshet. Me këtë loj forme që ke, ti mund bësh pjesë e Zizi Top. Nuk e njështë, brez tjere. A ku ameni do thoja unë të filmi... Nuk e njështë Zizi Top? Po shikosh të po. Ja, nuk e njështë Zizi Top. Është Shkodranë, o kanë digju këta hard rock e heavy metal, o s'kanë digju një rritë? Po pra, ka linë dhe në vitet 90, në Elirin. Zizi Top. Zizi Topi. 92. Po pra. Ta bëmi klasi? Ardita, më gjej një Zizi Top. Je shumë I vjetër, kolegje. Se? Nuk e ditëm. Zizi Top, më burë. Dakord pra po, nuk mund t'i përmëndesh një milenali Zizi Topi. O, ka drejt, kolegu. Po pra po, është tamam. Jo, pra të, në pamën jashme po, është vërtet. Ma mjekra është një gjyrë tjetër. Po, fikse kjo tjesë, edhe pak rritet mjekra, kalen mosha, thinjet mjekra, kështë që I rrëgjë. Jo, atë e bëj me boj, përse. I gjem sponsor, pra të mos kime rrak fare. Isha shumë, kur njësa rrug, isha shumë komente që do të bëjmë kur bëjmë filmi Skanderbeut, Skanderbeut ri, do të të marim ti në rral. Ose kur bëjmë filmin, ose vikingët. Sepse edhe kur të kemi nevoj për hoqë, mund të marim, dhe më dhe nuk ka problem. Je gogja I përshtachem si figura për jatë. Ashtë e vërtet. I shkon. Do të thënë që. Një porosi kam, dhe më thënë. Kam një, është motra e, motra e kunatës, më thënë, të djallit halës. Nuk është se kemi, krushqiemi, po kam I pako. Për Shkodër, jeto Shkodër, e. Kur të njësisht të... Shikam. Ashtë e vogli. Shikam, të dile në Bajram, që që unë du të më shku në Shkodër. Pa tjetë. Unë nga misionin këtu du të më quë me vazhdu rrugën, dhe se... Ta bësh në kërë? Eko... Si hausë. Ta bësh prapë në kërë? Ja, po me që Bajram do marit me shpejtë, përdoj patina kësera. Okej, mirë. Edhe e mora... Nga që po më thuti pako, kur nisha nga shpia fëmi zëbraludhi, kisha një letër që ato fëmi të malonen, ishte kjo nisma, gjdo fëmi ka nevoj për një familje,
e kisha në çantë edhe ja shova kryetarit bashkisë Benet Beci. Pra, për te pjesës fizike dhe për te batutave dhe shakave, ti mendon që nisma jote, pra motivi i vërtet i sipërmarrjes tënde fizike, ja arriti qëllimit, pra e ke, ka shkuar nga pika A deri në pikën B një lloj sensibilizimi për këtë kaos? Shiko, unë besoj se për çfarë do si të flitë, sa më shumë, në qësë unë vazhdoj të flasë shumë shpesh ti për orën, një moment caktur ti do të binë, ti do të kujtohet ora. Në qësë sa më shumë që të flasin për këto fmi, ose për njësë që kanë nevoj, për nuk e di, sa më kauzat mija që t'jenë... Si flasin për fitorëm italin, sa më shumë flasin për fitorëm italin, do ndonë nëse, ku do shkonë. Qësë si, do të ndonë që ta ripërsërisësh prapë, në basë jo duke unisën nga Tirana, drejtë Shkodrës, për ndonjë qytet tjetër? Kam disa projektet tipit tjilë, kam disa projektet tipit tjilë, por nuk për i flasë për akuat, sepse në qëse do t'i flasë, do të dëronë ti mbajnë, do të dëronë ti mbajnë, nuk ka këthim rapa. Jo, Budapesti është largë, por ta fillojë të shkoj deri në Vlorë. Jo, do të bëjmë bashkë, në që sonë ty të mujnë sha, do të shkoj shti. Në që se ti mujnë sha, do të shkoj unë. Ko, të vetëm që hapin bëndi, vetëm për hapin, po të. E në mos, nuk i di emrat. Nuk i di emrat. Të rafë. Nuk i di emrat. Në luam, liqes, për shumë në kompjuter, që koeficienti ke? Nuk... Je 1650? Jo. Do hecësh prapë, do t'i bësh këmbë gjithë fuckat, keqen. Kur do bëjmë lojën e shahat bashkë? Me musë, me publikë. Kur do bëjmë lojën e shahat bashkë? Jam tifoz. Në Elirë, je shëmbull shumë i mirë. Shumë e mirë. Je gjithë shumë e shëndechme dhe e jashtë zakonshme. Pavarësisht se batuat e kolegut ishin gjitha jashtë kontekstit dhe për këtë do bëjmë një mbledhje, në basit mbaroj emision, ti e i qunë për smari, sepse ke dash me të rejqë vëmëndjen aty ku shqiptarët nuk para e kanë, që do të thotë dashuria për tjetër. Lumë shpia që të ka. Shumë vëndarës. Dhe të urojmë shumë, shumë suksese. Ato në komës në e tregojë, në siguri ka qërave të grisë. Ky tani kërë është, shiko, ka e vantaj kërë kërë, kërë ikëm në makinë, edhe për të bëjnë e shkelje rrugës, e njofin gjithë policës. A kanë takut milotit, mërë. Kanë dru parullar lalierit të shkodur. Me këmë kisha arritur. Po, bravo. Me kënë shkodronë, shkënë me këmë. Po, bravo. Parullare. Mirë, pra, ne, po nuk u takum podcast, për në i krapë edhe mund të takojmë. Dakor, ti është në tregoj lokacionin dhe në dy ditë para. Pa, ti e në tregoj zëtorë para. Dhe në dhe shumë suksese. Pas pak do kemi Michael Jacksonin. Jo. Michael Jacksonin është një shull. Ata që... Ma. Lidhë Skype me? Si temi Michael Jacksonit në italisht kolegë? Michael Jackson. Michael Jackson.